që ju i patët. Se si mund të jetë plat, se nuk ju përgjigjen kërkesës së majorancës për ta çuar, për ta sqaruar. E kuptova, ta sqaroj. Në qoftë se do të ecnim me kandidatura të njëanshme tona, përsëri do të ishte një president i njëanshëm. Ja pse në dokumentat që ne i ofruam të gjitha gruave parlamentare, për cilat edhe Partia Socialiste ra dakord, qëllimi nuk ishte për të ecur me agent individuale të njëanshme, po të përbashkët. Ja pse dokumenti që ne ofruam e qartësonte fare mirë që do të ishte një proces i përbashkët, që do të ishte hap pas hapi dhe do të finalizoj në fund, siç edhe tradita ka qenë, që ai individ, ajo siluet politike e cila do të identifikohej si konsensuale të merrte edhe bashk propozimet. Ne kemi qëndruar dokumentit ton. Fakti pse nuk quam ne për një arsye tjetër, por ne këtë kemi nga kushtetuta. Pra ideja nuk është për të zgjedhur një president të njëanshëm, për të zgjedhur një president mbi palët. Po që tjetë mbi palët, duhet që gjatë këti procesi palët të jenë së bashku në këtë proces, jo të kulisave, në dritë djelit. E pra kjo është arsyeja se përse i qëndruam paktit ne, i qëndruam dakordësis. Së bashku, me i den, edhe njërë vë përsëris, me i den që të mos jetë president vetëm i palëve. Si ishte e puna e tangos, duhen tango. Jo, jo, nuk është president tango, je. President i shqiptarve. Detyra jonë në këtë seli është që të përfaqësojmë zërin e shqiptarve. E si e përfaqësojmë zërin e shqiptarve? Duke bërë një proces të tillë. E dinim fare qartë që në fillim, u them edhe një herë, kur kanë qenë kur ju kam thënë, ne do marrim pjesë, sepse alternativa e tjetër do të ishte bojkoti, dhe nga bojkoti unë besoj që bjem dakord gjithë, askush nuk fiton. Po do të marrim pjesë, qoftë edhe për faktin për të grisur maskën e hipokrizisë që Partia Socialiste Edi Rama hodhi dikur, që duam konsensus, ta zgjedhim së bashku, ta zgjedhim mbi palët. E pra, ne bëm pjesën tonë. Pala tjetër është ai që zbëri pjesën e vet. Do të merrni pjesë në konferencën e kryetarëve dhe keni një datë ju që preferoni të zhvillohet raundi 4? Unë besoj që tani ka një çështje që ndryshon cilësisht sjelljen e palëve, apo jo? Dhe ajo që ndryshon cilësisht sjelljen e palëve është që deri në 3 raunde të para, siç edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike ra dakord, aty ku dhe pjesëmarrja e opozitës është substanciale, ty ka sens, ka kuptim. Ku palët, asnjëherë të mos luaj në tavolinë me presionin. Tani në raundin e 4-5 ju e dini fare mirë, atë që ka menduar gjithmonë Rama, do si doni, un kam 71 vota. Pra, u a thash, un besoj që dokumenti ynë është fare i qartë. Ne ram dakord me atë dokument, ram dakord tek ta, para se ta të hiqni dorë, që në qoftë se do të rriqeshin nga këto rregulla të dakordsuara, atëherë dhe ne do të bëjmë të njëjtën gjë, sepse nuk mund të bëhemi pjesë e asnjë loje, asnjë farse, për faktin e thjesht që bëhet është në lojë presidenti i Republikës, nuk është një emrim kështu do si do. Zoti Alibe, kruani se do të rrjedhin votën në raundin e